Detje, sot do bëjmë tavë peshku. Për këtë recetë më duheshin, mora 3 peshqe cipur mesatar. Tava do bëhet me perime, karrota, qepa është në formë sallatës, domate prini si të doni, nuk ka ndonjë problem, majdanoz, speca jeshile, speca të kuqe, origon, piper të zi, piper i kuq, hudra dhe krip dhe vaj ulliri. Unë nuk i hedh limon kësaj tave, ajo varet në dëshirën tuaj. Tashi, kjo është gati për të pjekur. Këtë tavë dha pjekim në sopë. Tava është gati tani, tani do mulojmë me letër alumini. Unë uj u edhe vetëm një filxhan në qaj, kështu që ju mund të bëni me qep të njome me qatë doni, unë e bëra me qep gjelle. Kështu që kjo është gati për në furë. Furën e kam bënë 220, atë e shikoni vetë furrin tuaj. Unë mulloj me letër alumini tani. Për 25 minuta kjo është gati. Ja dhe tava mbaroj, e hoqëm tani. Kjo ishte tava me peshk cipuri, me perime. Tani është gati për të serviru. Faleminderit që më dihni hapa sapi. Të gjithë mjekësit që më ndjekin mua, që duan të dinë si bëhet tava me perime në furrë, ndjekin, se gjithë receta e plotë është në YouTube. Ju faleminderit, gjithë të mirat.